بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يمتك الليبرتي الشيخ محمد جميل زينوس. كيف اهتديت إلى التوحيد؟ سياريت عن التوحيد كما ياريتور تكبيسة فوند الليبرتي تاكيمي إرادس إشتا دباتي من الشيخ صوفي مثلا من الديتار تورة شيهو إصوفيه كور دجوي që ky Sheikh Muhammed Jamil Zeino po shkon tek Sheikh Albani Rahimullahu Taala, u nervozu shumë. Thot u friksua nga braktisja e mësimeve të tij, sepse e shihte se Sheikh Muhammed Jamil Zeino ishte i ditur. Ishte prej njerëzve që lexonte, ishte prej njerëzve që kërkonte, hulumtonte, kërkonte argumentin, ja kërkonte Sheikhit Sufi argumentin dhe për atë arsye u friksonte. Fatkeqësisht për to, po thëmë kushtimisht fatkeqësisht për Shehun Sufi, edhe një nxënës i ti, i la mësimet e ti, dhe fillun me shku tek derset e Sheikh Albanit Rahimahullahu Teala. Si pas këti nxënësi, dhe më thëmë që ka shku tek Sheikh Albanit Rahimahullahu Teala, zbashku me Sheikh Muhammed Jamil Zeinon, e tregon një ngjarje ky nxënësi, thot një murit apo një nxënës sufi e kishte gruan shtatzan. Ka pas gruan shtatzan, edhe tash çfarë më bë? Ka bu duo e ka lut një sheh i cili nuk është prezant, para më do ka qenë në spital ta zon, edhe pe lut shehin, o sheh, ndihmoj gruas time. Dhe kjo duo është ekskluzivitet për Allahun azza wa jall. Nuk lejohet mi kërku njeriu ti. Kjo është tash i qartë, shirk i qartë. Dhe thot, posa e tregon ndodhin, thot, posa bëra duon, thot, gruja me lehtësi e kryti, shtatë zani, lindjen e kryti. Dhe më thonë, kështu i kanë bërë Allahut shirk. Dhe njëri nga nxënësit ja transmeton shehut, dhe më thonë, ja transmeton këti shehut sufi, këtë ndodhi dhe i thot se kjo është shirk. Atër shehu sufi i thot, i nervozuar, që marveshti nga shirku, thot. Ne jemi alima, ne jemi shuju, ne jemi të ditur, që marveshti nga shirku, ti mu pëm të regon që ka shirku? Nuk është kje shirk, thot. I thot shehu sufi, këti nëzonsit që ja transmiton këtë ndodhi, diturija është tek ne, është shirk, apo nuk është shirk, ne e dim, thot. Ju nuk e dini. Pasi që u nervozua shehu, unë ngrit në këmë me shpejtësi edhe shkoj të gëdhoma e ti e mori librin e Imam Neveviu të rrëth dhikrit. Edhe gjeti një transmitim aty të, më thonë që e ka, që brenda këti libri, rrëth transmitimit të Ibn Omerit radiallahu anhu, ku si pas shehut Ibn Omeri, kur ju kam pirë këmba, ka thonë ja Muhammed, ju kam pirë këmba, ju ka dhimë të koma, apo ju kam pirë koma, ka thonë ja Muhammed. Kështu është transmitimi. Atër, qëfar i tha shehu, qëfar i tha tash këtyre, për mu argumentuat shirkun e dërveshve, sufive i tha atëher pibije si pas jush, që edhe Ibn Omeri, Abdullah Ibn Omeri, pas ka bo shirk, se ka thonë ja Muhammed. Kur e dëgjoj këtë transmitim në zonë, se këtu shekh Muhammed Jamil Zeino, apo ai tjetri, i tha, o shekh, tha, ky hadith është i dopt, nuk është hadith i sakt. Prap shehu nërvëzua, shehu sufi, prap janisi me ngrit tonin edhe u stresua me një aspekt apo u skuq në ftyr edhe i tha, që ka nërveshti nga hadithet, a janë cakta, a janë dopta, dituria është e këni, të smërvesh nga hadithet. Më thonë, kështu e kanë sufit apo shehat sufi që nuk lejohet mi i kundërshtu. Hatta nuk lejohet asë mi thonë pse, kemi thonë në dirësin e kaluar. Dhe më thonë qëfar? Qëfar thot shehu është në regull krejt? Nuk lejohet mi thonë pse. Ndërsa ne, në dirsin e kalum, e kuptum që kur kanë shku të Sheikh Albani Rahimullahu Teala, para se mu kry dirsi, kanë pas munakasha. Munakasha kanë pas, dhe më thonë, loj debati, pytje, përgjegje, e kanë pytë Sheikh Albani, Sheikh Albani ju ka transmitu, dhe më thonë, hadithet, ajetet, apo përgjegjet, fetfa, dhe më thonë, në bas të ajetet dhe haditheve të pejgamberit, sallallahu aleyhi vesellem. Thot, ne djetarët i dim këto. Ne alimat, ne jemi alima, ju sjeni alima. Ju na pytë një neve, na, ju smërë nëve që ka është hadithi dopt, apo që ka është hadithi sahi. Pas ta i tha që nëse edhe njëherë vjen ky person, që përmbonë kësi pytje, këshe ju sufi,
kërcënoj dhe tha unë do ta mbys ata. Tha zgudzon më marr këtu në mëxhlisin tëm, në takimin e rrotës, do të thonë nuk gojëm më marr pse se po më çet të lashem në aspekt për çdo veprim, po them unë tash, për çdo veprim që po bëjnë dervisht, ky dhe më thonë nëzënë se kjo shehu, Muhammed Gjemil Zeino, apo dhe shoku i ti, pi kërkon argument. E në delil, ku është delili, ku është argumenti? Ata së pëdin më thonë argumente, veç po thënë ka thonë filon shehi, apo filon dërvishi ka bo kështu dhe kështu, apo filon njëriu ka bo kështu dhe kështu, dhe ata pe marin këto për bas, për mjë argumentu njerëzve të zakonshëm. Pastaj, thot, pas kësaj, na e shikuam këtë liber, edhe këtë liber e ka bo tahkik Sheikh Abdulkadir El Arnauti. Shehu Shqiptar, apo i Kosovës, e cili ka jetuar në Siri, aje ka bo tahkik i librin dhe ka thonë se ky hadith është i dopt. Ky hadith është i dopt. Tani e morën këta këtë librin dhe shkun prap të këshehu dhe i thanë, o Sheikh, Sheikh Abdulkadir Arnauti, El Arnauti e ka bo të dopt këtë hadith. Tha, s'ka rëndësia, një që e ka botë të dopë nuk është problem, në qështjet e nafileve, në qështjet e ibadeteve vullnetare, nuk ka problem me vepru me një hadith të dopë. Edhe pse nuk e ka thonë Muhamedi s.a.s. me hadith të dopë, fadajul elmail, dhe më thonë jenë veprat të mira, për minëzit veprat mira, nuk ka problem. Realisht, kjo nuk është qështje furu, qështje degve të fesë, kjo është bazë e fesë. Mi lujt dikuj tjetër për posa Allahot a zëvajgjel. Kjo nuk është qështje që me të nëzit me bona i vej për të mirë. Jo, është qështje e bazave të fesë. Pastaj thot bile imam muslimi dhe djetarët të tjerë nuk e ka lejuar të vepruarit me hadithet të dopta, sepse ti po gënjen ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ti kur pithu dikujt bëje këtë dhe këtë, sepse në hadith ka ardhë kështu dhe kështu, i bie se ti pe urdhënon një sen që nuk e ka urdhënu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe aje hadithi është i dopt, apo? Mundesh me thonë gjaja fil haber, ka ardhë me një haber, është i sakt i pasakt, me po kur thua ka thonë Muhammedi a.s. ti po gënjen, ndaj Muhammedit sallallahu a.s. Pas kësa njarje, në ditën e dytë në shkuam prap, pju kruhët edhe këtymve, prap po shken të shi, të kjo shi Husufi. Shi Husufi që ka bëri, na fali thot namazin, pasi që na fali namazin, bëri dhikrin, dhe ungrit dhe iku. Nuk mbajti as ders as kur gjo, po sa i pa këta persona. Iku. Nuk deshti balafaqim. Bile është një rast, subhanallah, të regojnë disa vlazni. Një prej imamve tërkone për hudbe duke shar apo duke kritikuar Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahabin, rahimallahu ta'ala. Edhe thash, qëfar bërë një nëzënës? E merë librën e një librë të Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhabit, ashtë nuk e di apo kitabu të uhit më dokot, apo tre parimet, nuk më kujtohet saksisht, edhe ja shkyn në fillim emnin, që mos me pa aj fjallën emnin e, mos me pa emnin e autorit. Edhe i thot, o imam, o hoq, thot mere këtë librë, ledzoj dhe të regom, a kona i gabim, po kuptan, më të regom mu, që me një aspekt nëse ka gabime më më të rëgu këtu dhe këtu zhuju prej librit, thot në regull, e ledzon imami prej drekës më do këtë dhej një qindi kur të vjen ose në ditën tjetër, kur të vjen në herën tjetër, i thot, o imam thot, libri qëfar, a kishtë ndo një gabim? Ja, libri është fenomenal. Libri është shumë i mirë, i qëndisur me një aspekt me argumente kuranore dhe profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atër i thot kë nëzansi, kë gjematliu, apo kë kërkusi dijës, i thot o imam, kë liber është qaj autor që ti në hudbe apo tërkone kritikon. Botë sebeb, subhanallah, që kë imami më udhëzu masë në rrugën e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, thot, pas kësa njare në ditën e dytë, si që tham, iku dhe nuk e filloj dersin. Dhe shehu u munduan ditët në vim të më binte mua, me më bind rëdhë bindjeve që i kishte shehu Sufi. Dhe qëfar bëri, mi dha disa libra, një ndërta ishte edhe Zaid el Kautheriut, një libr, libri Mahkik të kawull fi meselitit të sawull. E ledzova këtë libr në ka fillimi deri më barim, dhe fatkeqësisht thot ky libër thëriste që ta lutësh dikë tjetër përpos Allahut subhanehu ve teala. Do të thonë me lut dikë tjetër përpos Allahut azza wa xal, ndërsa ne
ne 5 herë në ditë, në 5 kohët e namazit, qëfar të ime në suratul Fatiha, i ja ke në abudu, wa i ja ke në sta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej te ndim kërkojmë. Apo, hatta ma e keqja, autori i njëtë, kjo autori kjo u theriu, hadithin e pejgamberit s.a.s. një hadith, që në mënyrë decidive trajton çështjen e shirkut, çështjen e ndihmës, që duhet kërkohet ndihma vetëm për pejgamberin alayhi salatu sallam, hadithin e bën të dopt, që këto ulemoja e kanë bë sahih, shumica, domethën, idha sa'alta fas'ali Allah. Kur kërkoni, kërkoni prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Dhe kur kërkoni ndihm, kërkoni vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Që të hadith e merë kjo autori Zaid Kefferiu, edhe thot kjo hadith është i dopt. Pse e bën të dopt? Sepse i prishpun kjo hadith. Apo? Para të ashtu edhe bidat gjinjet, ahli bidati, kur balafaquen me hadith e në mënyrë decidive që i kundërshtojnë bindjet e ty në qka bëjnë, i fshefin argumentet, ose mundohen me i dopsu. Dhe normalisht, prej ta zonë prej gjumhurit ulemave që e ka bërë një hadith sahih, del në njo që mundet një dyshim me gjithë dhe me thonë kjo hadith prej këti dhe këti, kjo ka qenë një dopt, dhe aty kopën pa e trajtu, pa e hullumtu mirë qështjen, e bëjnë hadithin e dopt. Sikur qështja e muzikës, ku nuk ka dyshim të kulemoja që hadithet e muzikës janë të sakta, ndërsa e marrin një fjallë të Ibn Hazmit që ka thonë hadithet e muzikës janë të dopta. Po kjo është me pasu epshen, së parë Allah. Nuk është me pasu argumentin. Me veprimin e këtyre gjërave, ne u larguam akoma nga mësimet e sufive. Halam ma shumë veç filloj mu largu ajo bindja nga ta. Pastaj ajeti është edhe më i qartë. Wala të du'u mindu një lagi, ma la janfa uke, wala jadur ruke, fe in fa alte, fe in neke i dhe minet dhalimin. Përveç Allahot mos lut dikë tjetër, thot nga ta që nuk sjelin as dom, as dobi. Ne thot do të bëjmë, ne do të bëjmë këtë, nëse do të bëni këtë, atëherë ti do të ishe zullumqar, dhalimin. Minat dhalimin, ti do të ishe keqëbërës, apo suratul Yunus ajeti 106. Po ashtu më kujtua dhe hadithi pejgamberit a.s. ku thotë Muhamedi a.s. Edduau ibadet. Duaja është ibadet. Duaja është prej ibadetit. Ndërsa nëse dëgjoni, duaja është truri i adhurimit, ky është hadithi i dopt. Hadithi edduau ibadet, duaja është ibadet, është hadithi sakt. Ndërsa duaja është truri adhurimit, nëse dëgjoni, më thonë nëse lexoni dikon, dini se ky hadith është i dopt. Allahu i lartë madhëruar në, do më thonë, në ruajti nga devijimet dhe në bëri pasus të akide se Muhamedi s.a.s. dhe shokve të ti. Valila ilhamd. E falendronë Allah në atë ditë që i largoj nga të devijuarit sufi. Teuhidi, tash si një lloj titulli, kemi teuhidi dhe shejhat e tarikateve. Një ditë prej ditësh, thot shkova tek një shejh, që kishte shumë gjemat. Edhe pyta rreth duas, edhe ja citova një ajet kuranor në suletur Isra. Ajeti kuranor në suletur Isra, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, thot thirni ata që ju i hynëzoni përveç ati. Ata nuk mund t'ju alargojnë të keqen e asë nuk mund të hedhin atë tjetër kund. Vet ata që i dhujtarët u lutën, thot. Kërkojnë t'i afrohen zotit të tyre, madje edhe më të afërtit, duke shpresuar mëshirën e ti dhe duke ju friksuar dënimit të ti, me të vërtet nga dënimi i zotit tënd duhet të ruhet gjithkush. Që ta jetë jaciton, që ti shejhut, edhe qëfar edhe e pyt, i thot, o shejh, a ka të bëj kjo me duan që i bëd dikuj tjetër për posë Allahut subhanehu e ta'ala? Dhe më thonë e vljove dhe këtyre, thot, jo, kjo ka të bëj me putat, me idhujt. Më kuptan, kjo ka të bëj me idhujt. Si do qofë, thot, merë të fësirën e Ibn Kethirit. E merë të fësirën e Ibn Kethirit prej raftit, kjo një shejh tjetër sufi. Edhe e lexon. Unë i thash që këtu është për qëllim, janë për qëllim evliot dhe robrit e sinqert. Më tha që ta shikoj dhe të tefsirën e Ibn Kethirit.
Alhamdulillah, është e përkthyer edhe në gjuhën shqipe. Edhe shikoj suretul Isra, ajeti 56 dhe 57. E mori të fësirën nga rafti, kishte shumë transmitime dhe njëri nga ta e përzgjodhi një transmitim të Ibn Abbasit radiallahu anhu. Ajo dhe thot të transmituar nga Buhariu, ata një grup nga gjinët kërkonin prej dikuj tjetër përveç Allahut, e më pas ata u bon musliman. Kjo është një prej transmetimeve. Transmetimi tjetër është një transmetim tjetër thot, ishin ca grupe të njerëzve që i luten gjinve, që i luteshin gjinve, që nuk do thot vetëm tek puta të idhujt. Apo kuptani? Këtë do mi i tregu shehut kjo do thot nëzënsi i dijes. Thot kur gjinët e pranuan tash islamin, edhe njerëzit që i adhuronin këta gjin, edhe këta e pranuan islamin. U bo sebeb, dhe më thonë gjinët, pas, dhe më thonë ishte një grup njerëzish që i adhuronin gjinët. Në momentin kur këta gjin e pranuan islamin, këta njerëz që i adhuronin gjinët, që kërkonin nga gjinët, edhe këta, ka deshtë Allah azza wa xhel, shkaku i gjinëve, edhe këta e pranuan islamin dhe do thot e kuptuan shpëtimin drejt Allahut subhanahu wa taala. Pas kësaj shehu tha se është në rregull dhe masaktoi atë çka është transmetuar në kët libër. Me disa shok thot, pas namazit sabahut, a peshini subhanallah në se cilin gjemat të sufive, në se cilin gjami të sufive i ka shetit kë Shejh Muhammed Gjemil Zeino. Dhe më thëmë një aspekt, a gjbukur i ka studiu sufite dhe dërvesht, kështu që din debatin kur ta bon e din edhe si do të argumentohet aja, po do të kunder argumentohet kunder teje. Gjdo pik. Edhe qëfar thot? Thot me disa shok pas namazit sabat në gjamin e mahalës, bënim ders të tefsirit. Këta gjithë ishin hafiza, para me nësë falë Allah. Këtë hafiza këta sufit, aty që bënin ders. Edhe erdhën të ajeti kuranor, kul ja'lemu men fis semawati wal ardi l'gajbe illa Allah. Thot Allahu Teala, askush përveç Allahut subhanehu ve Teala, në qiej dhe në tokë, thot, apo në tokë, nuk i din të fshehtat. Suratul Naml ajeti 65. Përreth nesh të shehlirë që ishin ata hafiz lirët, e thëshin të kundërtën. Jo, e din, e vliat ton, e din të ardhmen, e din të fshehtën. A be kuptan? Dhe kjo binte në kundërshtim me ajetin kuranor. Subhanallah, po i citonin ajete, po kështu është kur të nxihet zemra, apo kur ki keq kuptime rreth ajeteve, apo mund me thonë që ky ajet nuk ka të bëjë me atë që ti po thua. Nuk ndalen tek tefsiri i selefit, tek tefsiri i sahabeve dhe tabinëve dhe gjeneratave të hershme. Atëherë filluan këta çfarë? Filluan, do të thonë, me disa ngjarje apo ndodhi që fatkeqësisht ndodhin ndoshta edhe të rrënjshme, më thon të rrënjshme i transmetuan duke thënë që të fsheftën e dinin e vliat. Gajbin e dinin e vliat, ndërsa ne kemi prej besimit të ehlusunna wal gjema, që gajbin e din vetëm Allahu subhanehu wa ta'ala. Mirë, po ku është problemi tek sufit, ata kur thonë gajbin e din të fsheftën e din e vliat, nuk kanë për qëllim mënyrë të drejt për drejt që ky vetë e din, por se këta thonë që Allah azza wa xhel i inspiron evliat dhe u atregon të fsheftën. Apo, kështu e thonë. Ne e dim se Muhamedi a.s. shumë gjëra të fshefta nuk i ka ditur, përveç sa ato që ja ka zbritur Allahu subhanehu ve teala. Ndërsa këta me një aspekt, nëse thonë, po e din, dhe më thonë, po e din, dhe thot gajbin, i bie si kur tjenë pejgambert Allahot azza wa xhel. Atër thot, ata lërë që nuk u bindën mirë, po filluan të më bërtisnin. Filluan të më bërtisnin. Në aspekt se ti je i devijum, ti je kundër evlijave ton, ti je kundër pejgamberit alayhi salatu wassalam, ti kështu, ti ashtu, me gjitha këto akuza, apo për të bindur të tjerët që ti nuk je në rrugë të drejtë. Atëherë thot, në këtë mënyrë unë thot u largova nga xhamia dhe shkova në shtëpi dhe filloja me fëmijët e mi që të lexoja Kur'an. Që të lexoja Kur'an dhe do thot ta përforcoja hala më shumë bindjen e ehli sunna wal jamaa. Thot pastaj thot elus Allahun subhanahu wa taala që të na ruaj nga shirku, dhe këtu e përfundon librin apo parathënien që ja ka bër, do thot aty libri
librit e vet që është përkthyer në gjuhën turke deri në takimin e radhës. Subhaneke Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft.